Në kuadër të ditëve të trashëgimisë evropiane, ambasadori britanik në Kosovë, Ian Cliff, i dhuroi një donacion prej 85 tituj librash të ndryshëm me autor anglez dhe 4 kompjuter bibliotekës komunale Din Mehmeti në Junik. Cliff tha të dielën se po ndihet mirë në bibliotekën e vetme kosovare që është e vendosur në një kull. Juniku është një vend i veçantë në Kosovë dhe ka një trashëgimi të veçantë dhe unë mendoj se kjo është biblioteka e vetme në Kosovë e vendosur në Kull. Jam shumë i gëzuar që ndodhëm sot këtu, së bashku me kolegët nga ambasada. Donacionin e priti mirë Ismet Lullani, menaxher i bibliotekës Din Mehmeti. Po, është një ndjenjë e veçantë që një ambasador i Mbretërisë së Bashkuar të vizitoj komunën e vogël të Juniku. Mirë, po njëkohësisht jemi edhe shumë të privilegjuar dhe të kënaqur që një jetën ku ambasadori për bibliotekën komunale Din Mehmeti dhuroi 85 ekzemplar pra të letërsisë angleze dhe të njëjtën kohë edhe 4 kompjuter, që është një ndihmë simbolike, mirë po që ka një rëndësi të veçantë për ne. Ndërsa ceremonisë nuk i mungoi as Agron Kuçi, kryetari i Junikut. Dhe kjo vizitë dhe ky program dëshmon edhe një herë sa Mbretëria Bashkuar, ambasada e Mbretërisë Bashkuar në Kosovë dhe vetë ambasadori Klip, sa e vlerëson, sa e çmon, respekton dhe përkrah kulturën tonë. Trashëgimin e Junikut po e bën të njohur për botën edhe organizata promovimi dhe menaxhimi i trashëgimisë për Kosovën perëndimore. Kjo organizat është e përfshirë në aktivitetet e trenit të ditëve të trashëgimisë evropiane Haide të ndihmuar nga ambasada britanike, BE-a, Ministria e Kulturës dhe Komuna e Pejës, me të cilin sillin turistët në Dugagjin. Këtë vjet i kemi 4 donatorë, vitin e kaluar kemi pas donatorë të ndryshëm. Ky projekt është për 3 vikendet e shtatorit. Organizojmë vizita në lidhje me trashëgimi kulturore, ku munduemi mi shpalos asetet e trashëgimisë të Kosovës perëndimore, që të vizitojmë diçka më shumë dhe të jemi më shumë dijeni me bukurinë që i posedon Kosova. Turista ardhur me turnet e kësaj organizate pas vizitas në bibliotekë kanë bërë vizit në kullën restorant, Konaku i Ram Zymerit, si dhe në kullën ku është vendosur qendra rajonale e turizmit. Cliff të dielën nuk i iku as politikës edhe pse në Junik kishtë ardhur për qëllime kulturore. A i tha se në Evropë dihet dhe shumë problem që të formohen qeverit pas gjedhive, por a i po ashtu tha se beson që së shpejti do të kryon institucionet e Republikës së Kosovës.